پیغمبری صلی الله علیه و سلم کا فرم اشت نمازی ای چه منسان یریون تیت می آفر اللهت نمازی اشت شروسی شپیرت رو تیت رزوار نمازی اشت چه تسوس ای تسمور با اشتیمی شپیرتت شریمی زمرس اشت نمازی نمازی اشت گزیمی زمرس ایمه بیب زیسیری تیم الو دانک تا دشیر لومتوریا اشت ایو ای چیلا جدو نیری سنون چوفت نیری و بسیمتار apo jo besimtar. Të gjithë njerëzit që jetojnë në mundim, punojnë dhe angazhohen për të sjellë vetes lumturi. Mirë po, lumturia e vërtet është ajo të cilën Allahu Gjellëshanehu e ka definuar më së miri në mënyrën specifike në Kur'an. Sepse Allahu është krijuesi i njerëzit, krijuesi i kësaj bote, botës tjetër dhe krijuesi i gjithësisë. Dhe vetëm ai e di cila është rruga dhe burimi i lumturisë. Një prej gjera më madhështore, prej vepra më të vlefshme, prej gjera kryesore që njeriu e bën të lumtur, është namazi. Pas besimit në Allahun Gjellëshanehu, nuk ka vepër më të madhe se namazi.